Do shkosh, më thamë, jo nuk do shkoj, thamë, se janë fëmbejt, veje fëmijit, jo këto, këshu. Jo, do shkosh, se e vura reket për qeu roli. Edhe shkova me një fjalë, shkova dhe me thënë të drejten në të ftot, në të dëbor. Me thënë me ato gratë i dardhës, me shkina rrëthuan me dëshuri e tyre, me grotësin e tyre. Punuam dhe doli një film shumë interesant, se me të përte, vishtërsi kishte, ftoft ishte. Në dëbor? Po ja dolem, në dëbor tërë ditën. Në një moment që kemi... Keni të reguar një intervista të ndryshme që këmbët nuk i ndjenit edhe qanit nga dhimbjet. Vetë vetë ju, eftota ka, ishte koa, eftota... Sa zgjatën gjërimet? Dy muaj. Dy muaj, keni që në dartë të korqës. Në dartë të korqës. Ja, e kujtojmë pak të rolë.